se çka është puna 6.8 eurove. Pra është diskutuar shumë, qytetarët nuk është se e kanë qartë se çka ka ndodhur, çka është kjo rritje 6.8. Ka pasni ndryshim te Ajneri 4.2, 4.1 për të ardhurat cilat tatohen me 10%, rrjedhimisht kanë ndryshuar një formulim i fjalës, po më duket ka qenë 275 diçka në ligjin, është në ligjin për tatimin mbi të ardhurat personale, është bën 192 në këtë ligj dhe rrjedhimisht vim te ajo diferencë e cila pastaj në baza mujore vjen te deri te 6.8. Prej 0 deri në 80 euro. Nuk është rritje po nga çaj. Nuk është rritë, por nuk është atë mua aty një u takon. 0 deri në 80 euro është 0%. 80 deri në 170, deri në 250, është kon 4%. Për 170 euro është pagu 4%. 4% që 170 euro është 6,80 euro. Profesor, po dhe kjo punë është këgja thjeshtë. Mbrana një ditë e qeveria e ka demantu vetë vetën. Sepse dje, me ato ndryshime tatimore, kanë thonë se dhejnë 3.000 euro nuk tatohet fare, apo jo? Dhe rrjedhimisht i ka ra se ata që kanë pagën dhejnë 3.000 euro i përfitojnë 6.80 cent. Dhe tash, me vendimin e ri që e ka marë sot, paga minimale shkon me 350 euro, që i bjen mrena një dite... Kondër vendimit parë. Mrena një dite kë i bjen që... Nuk vlenë mo që ajo djetë, ta shë është një situatë krej tjetër. Apo kuptonë që ka ndodhë këtu? Këta si kur mu qunë me nxesë dhe me thonë qka ka posë në Facebook, qka ka posë reagime, hajtë të ju përgjigjëm krejt atyne, po nuk bëhatë shtetë, që ka thotë fatë mirë, nuk provohet shtetë i odjemë. Kjo është me provu, hajtë me bëhatë i qka. Po mrena, dy ditëve, ta nuk bojnë e fakt kur gjo. O, e tëra është mas. O, gaz, apo më gënë... Vendimi nuk po thëtë që nesër hynë. Apo më gënë, që po thëmë? Një vendimi ki ligjen që ka vonë gjukata kushtë të zërët, okej? Kushtë është zërët? Dhe ki po thëtë... Po, bishpak, atë klasa shune? O, pa tjetër. E, okej. Po, indërruat. Një vendimi tjetër i qeverisë, po thëtë e kanë shërtu propozimin e Ministrisë Financave. Po. Që kjo qeveria, e ka shumicën parlament. Po. Ku e dim na, që në fillim të sesionit vjeshtor, që kjo qeveri nuk e propozon ndryshimin e ligjit. Pra, po dash ka ligjia, po. Ndryshimin e ligjit, po. Jo, kjo, TPSN ka thonë sëtë këto. Dhe gjëmë, që që thotë... TPSN ka thonë. Se në ka ikë një stanë shumë interesant komunikatë qeverisë, për që do qështet e ndryshimeve ligjore, thotë kështu, në fund të komunikatës, thotë që kjo ndryshim do të ju fuqime një të torë. Ndërsa, Ministria Financave, Punës dhe Transferet, do të sigurohet që ligji i pagën minimale dhe vendimi miratuar sot të zbatohen. Po, i bjen që natyrisht që qeveria ka shumicën në parlament. Nëse kërkohet plotësim ndryshimi i ligjit, lexo edhe një herë aty, lexo edhe një herë. Tash, jo, lexo edhe. Apo do më interpretosh ç'është kish çifti aty? Jo, po do më interpretosh. Unë po du pa dallim jo. Vis lexo edhe. Unë po them që e para, vendimi i sot të qeverisë është legjitim sepse kjo qeveri e ka